Ish-kryeministri Sali Berisha dhe Jamar Bramaltezi do të qëndrojnë në arrest shtëpie. Kërkesa e tyre për revokimin e masës së sigurisë së arrestit në shtëpi, dhënë për çështjen e privatizimit të kompleksit Partizani, është rrëzuar nga GKKO. Dhe nga forma dhe nga përmbajtja ka qenë vendim haptazi në kundërshtim me ligjin. Kjo nuk flitet më për gjykat. Këta janë një komisariat politik. Para marrjes së vendimit, një konferencë posaçme për mediat, avokatët e Berishës dhe të Maltezit, sikundër Argita Maltezi, parashtruan argumentet që sipas tyre masa e arrestit është politike. Ata sollën në vëmendje që ish-kryeministri Berisha është në arrest shtëpie për miratimin e ligjit të kthimit të pronave, që është ende në fuqi, prej së cilës theksuan ata kanë përfituar mira ish-pronar dhe jo vetëm dhëndri i shefit të qeverisë Maltezi. Vion të rekomandoj zgjatjen e masës së arrestit për liderin e opozitës. Mbi çfarë provash? 30 faqe janë emërimet në strukturën e ministrive kur janë ndruar ministrat. Ikën një ministër, vjen një tjetër, përfshirë dhe ministrat socialist. Janë futur të gjitha këto si prova, domethënë se çfarë lidhje kanë këto me masën e arrestit? 50 faqe është një dosje gjyqësore që një shtetase e huaj ka paditur Bankën Botërore sepse e ka ndërprer kontratën e punës, që s'ka lidhje as me Maltezin, as me Berishën. Ish-kryeministri Sali Berisha ndodhet në arrest shtëpie që prej 30 dhjetorit të vitit të shkuar. Pala mbrojtës e tij e quan shkelje të drejtave jo vetëm mos lejimin e komunikimit të tij, por edhe atë të ushtrimit të detyrës si deputet i zgjedhur me votë.